Bravo! Të nderuar shikues të TV Dibra Sport, jemi përsëri në transmetim të drejtpërdrejtë të pjesës së dytë të takimit ndërmjet Korabit dhe Kastriotit të Krujës. Skuadrat kanë bërë shumë ndryshime me fillimin e pjesës së dytë, ndërkohë që topin e ka në zotërim portieri Mehidri e ka pasuar atje për tek Sina. Ky ka kthyer mbrapa për tek kapiteni Sokol Mziu. Është Kuka, ka pasuar për tek Kurti. Kuka përsëri. Sina. Kurti. Një top për Tepshin, Kuka, Marku. Topi ka kaluar tërë pasyrën e portës. Topi kthyer mbrapa. Përsëri kapiteni Mziu, vazhdon aksioni i skuadrës së Korabit. Është Tepshi me numër 17. Një top i kthyer mbrapa për tek Sina. Tepshi brenda zonës, ka një tentativë, largon mbrojtja e skuadrës së Kastriotit, është numri 14 i skuadrës së Kastriotit, Kalbeti, i futur me fillimin e pjesës së dytë të këtij takimi. Ja dhe Olivera. Është Meca. Rivënia anësore për skuadrën e Korabit. Është mbrojtësi Duka, Nikolin Duka, i kthyer në radhët e Korabit. Topi kthyer mbrapa për tek Mehidri. E 47-ta minutë për skuadrën e Korabit është larguar Lilaj dhe vendin e tij ka zënë Duka, është larguar Uallaca dhe vendin e tij e ka zënë Laho. Larguar Ndreu, vendin e tij ka zënë Sokol Mziu, është larguar Gega dhe në vendin e tij është futur Kuka, është larguar dhe Hernan Reçi dhe vendin e tij e ka zënë Spahiu. Vazhdon aksioni i skuadrës së Korabit, është një top i Mziut. Që mundohet të nisë atje Markun. Kërkon një top Spahiu ja dhe Kurti. Ka hapësirë, megjithatë ka preferon të pasojë. Për te Kuka. Tepshi. Goditje dënimi në favor të skuadrës së Korabit. Pranë topit është kapiteni Sokol Mziu. Gol, gol. Dhe Kuka 49 minutë Mziu me kokë atje dhe ka një flamur të ngritur dhe kemi të bëjmë vetëm me goditje të lirë në favor të skuadrës së Kastriotit të Krujës, pasi një futbollist i Korabit ishte zënë në pozicion jashtë loje, është Puja, ai që ka pasuar për tek Olivera që kërkon të nisë Gjinollarin, pranë tij ndodhet Tepshi, Jo dhe shqetësimi i Hernan Eris Reshit. Është kapiteni Sokol Mziu, një top për Kurtin, një harkim për tek Marku, por është janë mbrojtësit e skuadrës së Kastriotit që mbyllin këtë korridor, një tjetër aksion i pastër për skuadrën krutane ka dalë Mehidri, largon një tjetër rrezik portieri i Korabit Mehidri, ja Tepshi me topin Zotrimi, Ky ka pasuar për njërin nga shokët e tij, një top i kthyer mbrapa për tek Kurti, ja dhe Sina ka shqetësimin e numrit 14, Kallmeti. Ishte Kallmeti ai që e kishte topin megjithatë është ishte pikërisht Eris Reçi që ka pasuar për tek Laho. Avancon përpara për tek Taulant Marku, kërkon një top dhe Spahiu. Marku tjetër të pret Puja. Ishte një goditje nga ana e Taulant Markut, por Puja në gatishmëri, ja dhe ka gabuar dhe kapiteni Sokol Mziu është numri 16 Kasmollari për skuadrën krutane dhe rivënie anësore për ta që atje që ka vajtur numri 15 i skuadrës së tyre Farruku për ta kryer këtë rivënie me duar e kryen me shpejtësi për tek Hasa. Kasmollari pranë tij ndodhet Mziu, ka një tjetër devijim vetëm rivënie fundore pasi topi është prekur për herë të fundit nga sulmuesi i skuadrës krutane dhe topi i takon Mehidrit. Minuta 51 të këtu në stadiumin Korabit 2-1 në favor të skuadrës së Korabit. Përsëri një top i Mehidrit. Është Kuka. Top për Marku, ka hapësirë për të ecur përpara, për të avancuar përpara, vazhdon Marku. Për të dorës! Dhe goli i tretë i shënuar për skuadrën e Korabit ishte tjetër aksion i bukur i Markut që ka trefishuar rezultatin, është mposhtur skuadra krutane këtu në stadiumin Korabi me rezultatin e pastër 3-1 pikërisht në minutën e 52 është përsëri Taulant Marku ai Kapetani! Kape! Kapetani! Jo, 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 jo. Sina me topin zotëri im të nderuar shikues. Por kemi të bëjmë me këtë rivënie me duar në favor të skuadrës së Korabit të Kastriotit të Krujës. Minuta 54 e kësaj sfide ndërmjet Korabit dhe Kastriotit, rezultati është 3-1 në favor të skuadrës së Korabit. Me gola të shënuar nga Hernan Reçi në minutën e 16 të pjesës së parë, barazon Olivera në minutën e 41 të një minutë më vonë është Aron Marku që dyfishon rezultatin dhe pikërisht në të 53 në minutë përsëri është sulmuesi Taulant Marku që ka shënuar dhe golin e tretë dhe të dytin personal të tij. Është kapiteni Mziu, një top për tek Kuka. Ja dhe Laho. Një top i kthyer mbrapa për tek Mehidri, ky ka pasuar shkurtazi për tek kapiteni Mziu. Skuadra krutane është hedhur e tëra në sulm, por nuk ia ka arritur që të ngushtojë diferencën e golave. Sina Ja dhe Marku Mziu Kuka Topi i kthyer mbrapa për tek Laho Ja dhe Duka Marku E ka kthyer akoma më mbrapa për tek Laho Tepshi, nxjerr të lirë atje dhe Kurti, përsëri Tepshi, Mziu, ka gabuar Mziu në këtë pasim dhe është pikërisht numri 15 Faruku, ai që ka kthyer topin mbrapa për tek Hasa, Olivera. Tjetër tentativë e skuadrës së Kastriotit, vazhdon skuadra e Kastriotit me këtë aksion, por është qendërmbrojtësi Sina ai që ka mbyllur korridorin duke nxjerrë topin në vështirësi në goditje këndi. Vjen e shtata për skuadrën krutane në këtë takim numri i goditjeve të këndit ndërkohë që skuadra e Korabit vetëm një të tillë ka ekzekutuar është numri 16 Kasmollari si gjithmonë pranë këtyre goditjeve të gjithë futbollistët ndodhen në zonën e rreptësisë së skuadrës së Korabit është një tjetër tentativë, tjetër devijim i Mehidrit, topi vazhdon të qëndrojë brenda vijave kufizuese, e ka mbrojtur atje mjaft mirë Kurti, ky kërkon të nisë dhe Eris Reçin, por ka gabuar një top i dhuruar për tek skuadra krutane. Gjinollari ka pasuar për tek Murati, Vetëm rivënie fundore për Mehidrin. Laho. Duka. Spahiu. Topi kthyer mbrapa për tek Marku. Ja dhe Kuka. Akoma një top i kthyer akoma më mbrapa për tek Sina. Ky ka kombinuar shkurtazi për tek Duka. Eris Reçi mes dy futbollistëve. Përsëri është Duka. Ishte Kurti. Ja dhe Kuka. Një top për tek kapiteni Mziu nga e majta. Marku, Mziu, Përsëri Marku, ka pasuar për tek Nikolin Duka, e ka kthyer akoma më mbrapa, megjithatë vazhdon aksioni i skuadrës Korabit, është përsëri Marku, e ka kthyer akoma më mbrapa për tek qendërmbrojtësi Sina, që një top thellësi nuk mbahet nga Kurti dhe kemi të bëjmë vetëm rivënie anësore në favor të skuadrës krutane që është Kallmeti, por megjithatë ka lënë topin për tek Gjinollani që do ta kryejë këtë rivënie me duar. E ka kryer me shpejtësi, mbyllin korridorin futbollistët e skuadrës Korabit, është Sina që e largon përsëri është Gjinollani dhe Murati, por është Eris Reçi. Goditje dënimi në favor të skuadrës së Korabit, ishte një ndërhyrje e gabuar e Kallmetit. Kryhet dhe kjo goditje dënimi, topin e ka zotërim kapiteni Sokol Mziu, Eris Reçi, përsëri Mziu, Duka. Pranë tij ndodhet Farruku, Laho, është autori i dy golave Marku, që e ka kthyer mbrapa për tek Mziu, ky e nis në thellësi, ja dhe Kurti, Kuka, Duka, Laho. Ama ne në stërvitje nëse po vazhdojmë. Kryhet dhe kjo rivënie me duar nga ana e Kurtit, ja dhe kapiteni Sokol Mziu, Eris Reçi, përsëri Kurti, e ka kthyer akoma më mbrapa për tek Sina. Kapiteni Mziu, top për Spahiu, Nimet Spahiu, ja dhe Duka, Marku, Skuadra kryetane, krutane është e tërhequr e tëra në gjysmëfushën e vet, vetëm mundohet të përfitojë nga një kundërsulm dhe ka një tjetër flamur të ngritur ishte Tepshi i zënë në pozicion jashtë loje dhe kemi një zëvendësim për skuadrën krutane. Largohet numri 22 i skuadrës të Kastriotit Hasa dhe vendin e tij e ka zënë Tota. 16. 16. Po. Tjetër aksion i skuadrës Korabit, tjetër tentativë topi devijohet nga një mbrojtës minuta e 62 e takimit, ndërkohë që skuadra e Korabit udhëheq rezultatin e pastër 3-1 favor të tyre. Janë futbollistët e Kastriotit që mundohen të dalin në këtë aksion është Olivera. Nuk mundet futbollistët e skuadrës krutane që të dalin në ndonjë kundërsulm të rrezikshëm, të shfaqen rrezikshëm në portën e Mehidrit, pasi skuadra e Korabit po luan mjaft mirë, pavarësisht të rezultatit po arrin të administrojë mjaft mirë lojën duke ruajtur dhe rezultatin, por duke mos harruar edhe goditjen e portës. Është Olivera që ka larguar këtë top, ka nisur atje dhe futbollistin Kallmeti, një top që ka dalë në rivënie anësore dhe u takon krutanëve, pasi topi për herë të fundit është devijuar nga një futbollist i skuadrës së Korabit, është ishte Gjinollari që ka kryer këtë rivënie fundo anësore, ja dhe Kacbufi me topin zotrim. Është Gjinollari brenda zonës, vazhdon aksioni. Shpëton për mrekulli porta e Mehidrit, pasi mund të kishin kushtuar diferencën e golave skuadra e Kastriotit, por ka shpëtuar për mrekulli skuadra e Korabit nga goli i dytë. Kuka Topi kthyer për tek Laho Eris Reçi mbyll korridorin, ja dhe Sina ka shqetësimin njërit nga futbollistëve të skuadrës së Kastriotit të Krujës që topi është devijuar në rivënie anësore ishte pikërisht numri 20 i skuadrës së tyre të të skuadrës së Kastriotit pikërisht futbollisti Murati, ai që e ka devijuar topin në rivënie anësore dhe kryhet me shpejtësi nga mbrojtësi krahut të djathtë Kurti për tek Marku, ja dhe Mziu, luajnë disi të tërhequr futbollistët e Korabit, Sina, Topi kthyer mbrapa, Laho. Eris Reçi, Kurti, përsëri Eris Reçi, një top për te Kuka, ja dhe kapiteni Mziu, Spahiu, përsëri kapiteni Sokol Mziu, Në thellësi për te Kurti. Eris Reçi. Ja dhe Mziu, një top që është nxjerrë jashtë vijës anësore për t'i ardhur në ndihmë njërit nga futbollistëve të skuadrës së Korabit, siç duket mbrojtësit 24 Duka. E 67 minutë këtu në stadiumin Korabit të nderuar shikues rezultati 3 me 1 në favor të skuadrës së Korabit. Ka nisur përsëri takimi ndërmjet Korabit dhe Kas. Kastriotit, ndërkohë që një mjegull e dendur ka rënë mbi stadiumin e Korabit, ndonëse loja vazhdon që të zhvillohet, është një aksion i skuadrës së Korabit, minuta 69 e takimit tjetër tentativë e skuadrës krutane, dhe kemi të bëjmë me një pozicion jashtë loje, duhen dhe 20 minuta deri në përfundim të kësaj sfide ndërmjet Korabit dhe Kastriotit të Krujës, rezultati 3-1 në favor të skuadrës Korabit, Ndërkohë që skuadra e Korabit e nisë përsëri lojën me shpejtësi me anë të Lahos ka pasuar për tek Duka. Topi kthyer akoma më mbrapa është kapiteni Mziu ai që ka pasuar për tek Marku, ky kombinon me Dukën. Një top në qendër të mesit fushë për tek Kuka. Ja dhe Mziu përsëri Kuka. Laho Siç e thamë dhe më parë një mjegull, një mjegull e dendur këtu në stadiumin Korabi. Është Spahiu me këtë top të kthyer mbrapa për tek Laho, ky e ka kthyer për tek Mehidri. Tani skuadra e Korabit është në mbrojtje të këtij rezultati. Sina Mehidri Gjinollari Olivera Olivera ja. Portieri Puja Kacbufi Ka shqetësimin e Taulant Markut Janë futbollistët e skuadrës së Kastriotit që mundohen përsëri të dalin në këtë kundërsulm të shpejtë, por mbyllin korridorin futbollistët e skuadrës Korabit ishte përsëri pikërisht Laho që largon rrezikun një top për Nimet Spahiu, pranë tij ndodhet Olivera dhe njëri ndër nga futbollistët e skuadrës krutane ishte Tota dhe rivënia anësore që kryhet me shpejtësi nga Tota. Ja dhe Kacbufi Ka një devijim të topit nga njëri nga pikërisht nga mbrojtësi krahut të majtë Duka dhe goditje nga këndi për skuadrën krutane që siç duket në këtë sfidë është mjaftuar vetëm me këtë goditje nga këndi pasi është në disavantazhin e tre golave, ndërkohë që skuadra e Korabit po ruan me dinjitet këtë rezultat, ndonëse ka dhe 20 minuta lojë, 18-19 minuta lojë deri në përfundim të krejt takimit pa llogaritur dhe kohën shtesë. Është Kurti. Topi kthyer mbrapa për tek Sina. Kurti. Kapiteni Mziu, një top për tek Kuka. Ka një shtyrje nga njëri nga futbollistët e skuadrës së Kastriotit ishte pikërisht numri 4 Kacbufi ai që ka ka dhënë një shtyrje atij njëri nga futbollistëve të skuadrës Korabit pikërisht sulmuesit kryesor Taulant Markut, autorit të dy golave Eris Reçi me topin zotërim e ka kthyer për tek kapiteni Mziu. Një top që ka dalë jashtë vijës anësore dhe u takon skuadrës së Kastriotit për ta kthyer këtë rivënie me duar. Është Gjinollari. Kalmeti. Tota. Tota përsëri ka avancon përpara Tota. Kërkon të godasë, por del Behidri vazhdon aksioni. Largon njërin nga mbrojtësit, por ka një. Rivën si duket një pozicion jashtë loje dhe topi i takon Mehidrit. Ka rritur presioni skuadra krutane në këto minuta të ngelura deri në përfundim të kësaj sfide, ndonëse mjegulla vazhdon të jetë e dendur këtu në fushën e stadiumit Korabi. Largon përsëri Kacbufi me vështirësi tjetër aksion i skuadrës së Kastriotit është numri 16 Kasmollari ka një tentativë dhe vjen goli i dytë të shënuar si duket nga Kasmollari ka ngushtuar diferencën e golave skuadra krutane janë pikërisht ata që e kërkuan golin me çdo kusht duke u shfaqur rrezikshëm në portën e Mehidrit dhe arrin të dyfishojnë rezultatin. Janë futbollistët e Korabit të nderuar shikues në këtë aksion, por janë përsëri krutanët ata që marrin topin. Është një ndërhyrje, siç duket e kapitenit të Mënziu, dhe gjyqtari ka lejuar avantazhin e kanë përsëri futbollistët e skuadrës krutane, ndonëse topi është nxjerrë jashtë vijave kufizuese të fushës për t'i ardhur në ndihmë njërit nga futbollistët e skuadrës së Kastriotit. Loja është ndërprerë për pak çaste, ndonëse është mjegulla vazhdon të jetë e dendur këtu minuta 75 e kësaj sfide 3-2 rezultati për skuadrën e Korabit janë krutanet ata që ngushtuan diferencën e golave në minutën e 74 me anë të Kasmollarit me numër 16 e kërkoi golin me ngulm skuadra krutane për të ngushtuar diferencën e rezultatit. Një top që u takon përsëri futbollistëve krutanë. Topi kthyer mbrapa për tek portieri Puja që nis Oliverën. Gjinollari Është Mziu ka tjetër një prekje, një pengim nga futbollistët e skuadrës së Kastriotit dhe kemi të bëjmë me këtë goditje dënimi favor të skuadrës së Korabit. Kërkohet ndihma mjekësore për t'i vajtur në ndihmë kapitenit të skuadrës vendase të Korabit, Sokol Mziut. Ndërkohë që rezultatet e ndeshjeve të tjera janë Laçi Pogradeci 0-0, Iliria Skënderbeu nuk është zhvilluar, Lushnja Kukësi 0-0, Burreli Luftëtari 1-0, Apolonia Besa 2-0, ndërkohë Korabi Kastrioti 3-2 në favor të skuadrës vendase të Korabit. Ndërkohë që minuta e 77 është regjistruar në kronometrin tonë dhe rezultati vazhdon 3-2, loja është e ndërprerë për t'i ardhur në ndihmë kapitenit të ekipit të Korabit të Sokol Mziu. Goditje dënimi në favor skuadrës Korabit, ishte një goditje kapitenit Mziu, por topi ka përfunduar drejt në duart e portierit Puja, i cili ka shqetësimin e Taulant Markut. Për arsyet e mjegullës të nderuar shikues, nuk arrijmë dot të, të dallojmë dhe futbollistët që kanë topin në zotërim. Kemi të bëjmë me këtë rivënie anësore tani në favor të skuadrës Kastriotit. Jo, për skuadrën e Korabit është kapiteni Mziu, ai që ka larguar për momentin, janë përsëri krutanët e marrin këtë top e kanë përcjellë atje për tek numri 20 i skuadrës së tyre, është pikërisht numri 20 Murati dhe tjetër ndërprerje të lojës pasi një futbollist i skuadrës së Kastriotit është i shtrirë në fushën e lojës. Se njëre ka pjesë ono. Minuta 80. Të nderuar shikues ka rinisur përsëri takimi, ndërkohë që kanë ngelur dhe 10 minuta lojë deri në përfundim të krejt takimit, rezultati 3-2 për skuadrën e Korabit, kemi të bëjmë me këtë goditje dënimi në favor të skuadrës Krutane, një top në thellësi, por kemi të bëjmë me këtë rivënie anësore në favor të Korabit, që do të kryhet nga mbrojtësi i krahut të majtë Duka, ndërkohë që golat janë shënuar në minutën 16 nga Henri Reçi për skuadrën e Korabit, barazon rezultatin në minutën e 41 të pjesës së parë Olivera dhe ka dyfishuar rezultatin në një minutë më vonë Taulant Marku në minutën e 42 është përsëri dhe në minutën e 53 të trefishon rezultatin Marku, ndërsa në minutën e 74 ka kushtuar diferencën Kasmollari. Topin e kanë në zotërim futbollistët e Korabit që mundohen të dalin në këtë aksion me anë të Spahiut që ka fituar dhe këtë goditje dënimi në favor të skuadrës së Korabit. Ka dhe një këshillim nga ana e kryesorit Myrtaj. Si gjithmonë pranë këtyre goditjeve kapiteni Mziu Lajka. Thot, përshëndet fëmiu, thot. Thot, fëmi Mziu, thot, përshëndet. Ju, ju. Janë futbollistët e skuadrës së Kastriotit të nderuar shikues në minuta 82 të këtij takimi, po ka një pozicion jashtë loje, është Kasmollari i zënë në pozicion jashtë loje dhe, dhe topin. Përshëndetje ka njerëz ato e pa lajë. Jo, jo, po shumë. Te, ja të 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 Eris Reçi, Sina, Duka, është zënë në pozicion jashtë loje Spahiu dhe topi u takon futbollistëve të skuadrës së Kastriotit. Topi kthyer mbrapa për tek portieri Puja. Kam presionin e futbollistëve të skuadrës së Korabit është Gjinollari. Ja dhe Kallmeti dhe rivënia anësore për skuadrën e Korabit. Është Duka, e ka kryer me shpejtësi për tek kapiteni Mziu, ka pasuar për tek Eris Reçi. Sina, topi kthyer mbrapa për tek Mehidri përsëri Sina. Eris Reçi, ka ndërhyrë dhe Kallmeti, megjithatë ka arritur të pasojë për te Kurti, ka nxjerrë të lirë Spahiun, por është i zënë në pozicion jashtë loje. Olivera e ka topin zotërim që do ta kryejë këtë goditje të lirë. Ja dhe Kallmeti. Topi kthyer mbrapa për tek Olivera. Ky ka arrit pasojë për tek Kacbufi. Lo ka tjetër ndërprerje të lojës, pasi një futbollist i Korabit ndjen shqetësime dhe pritet në qoftë se ka nevojë për ndihmën mjekësore, shkon dhe ndihmën mjekësore, ndërkohë që loja përsëri ndërpritet. Dhe 5 minuta nga koha e rregullt deri në përfundim të krejt takimit. Është Eris Reçi të nderuar shikues, ai që do të dalë jashtë vijave kufizuese të fushës për të marrë një tjetër ndihmë mjekësore, ndërkohë që loja pritet të vazhdojë përsëri. Është kryesori Myrta ai që ka topin në duar dhe ia ka lënë Kasmollarit, e ka nisur, e ka futur thellësi për njërin nga shokët e tij, ka larguar Laho për momentin me kohë, ja dhe kapiteni Sokol Mziu ka një mbajtje nga ana njërit nga futbollistëve të skuadrës së Kastriotit dhe goditje dënimi në favor të Korabit, përsëri është kapiteni Mziu që do ta shkelmojë këtë Top e nis atje për tek Spahiu, vazhdon aksioni i skuadrës se Spahiu brenda zonës ka shqetësim të të tij, por ka një devijim dhe goditje këndi vjen e dyta për skuadrën e Korabit. Në këtë takim e dyta goditje këndi për vendasit. Kapiteni Mziu pranë kësaj këndorje e ka goditur Ka një tjetër goditje këndi për Korabin. Kemi rivënie me duar, siç duket. Largojnë për momentin futbollistët e Kastriotit, por megjithatë janë përsëri lojtarët e Korabit, ka një rrëmujë në krahun e djathtë dhe topi u takon skuadrës së Kastriotit në rivënie anësore. Tjetër tentativë e skuadrës së Kastriotit të nderuar shikues Por ka një devijim dhe siç duket ka një tjetër rivënie me duar. Dhe 2 minuta deri në përfundim të sfidës, ndërkohë shikojmë gjithsej në 4 Briges Dragusha për të marrë tabelën elektronike, sa minuta shtesë do të japë, pasi po luhet minuta e fundit të takimit, Janë përsëri një top në thellësi për futbollistët e skuadrës së Kastriotit. Topi takon Mehidrit. Nuk nxitohet Mehidri për ta shkelmuar këtë top e ka shkelmuar tani. Siç duket 2 minuta shtesë, shikojmë në tabelën elektronike të gjyqtarit 4 Briges Dragusha. Ndonëse akoma nuk është çuar tabela elektronike, por shikojmë që ka vetëm 2 minuta shtesë deri në përfundim të krejt takimit, një tjetër tentativë e skuadrës Korabit. Por është Olivera e që ka larguar për skuadrën mike, tentojnë krutanët të dalin një tjetër aksion, ka fituar të drejtën e kësaj goditje dënimi, ishte një ndërhyrje nga mbrapa e kapitenit Sokol Mziu dhe goditje dënimi në favor të skuadrës së Kastriotit është Kacbufja që do ta shkelmojë këtë goditje dënimi. Është Sina, ja dhe Mziu, Ka ndërhyrë njëri nga futbollistët e Kastriotit, e ka marrë topin, janë krutanët me topin zotrim në këto minuta të shtesë, këto minuta të fundit të kësaj shtese. Por megjithatë ka një goditje dënimi tani për skuadrën e Korabit. Protestojnë futbollistët e Kastriotit. Vazhdon aksioni i skuadrës Korabit, por ka dalë portieri Puja më shpejt dhe duke e kapur këtë top e ka shkelmuar me shpejtësi në gjysmëfushën kundërshtare. Janë përsëri krutanët e vazhdon, siç duket është Kasmollari me topin zotrim, por e mban ka dhe vetëm rivënie fundore për skuadrën e Korabit, që topi goditje nga këndi, siç duket kemi të bëjmë me goditje këndi për skuadrën e Kastriot, rivënie me duar, Ndërhyn dhe kryesori Indrit Minta për përfundimin e krejt takimit ndërmjet Korabit dhe Kastriotit për javën e 14 të kategorisë së parë me rezultatin 3-2 në favor të skuadrës së Korabit me golat e shënuar nga Hernan Reçi në minutën e 16 e ka dyfishuar Taulant Marku në minutën e 42 të barazon Kasmollari Olivera në minutën e 41 të dhe Kasmollari golin e dytë për skuadrën krutane ndërkohë Marku në minutën e 53 ka trefishuar rezultatin nga unë Fatmir Zhushi. Mirë u takofshim në takimet e radhës. Bravo, Tuna! Bravo! Veç presioni i... i, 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 Po Ergi, e pitë ati e Korabi, o Ergi! Po Ergi, e pitë e Korabi, e pitë tuna të Korabi, e pitë e këtë tuna. Bravo tuna, bravo! Po Ergi, e pitë e Marku. Po Ergi, e pitë e Marku. Marku, Marku. Hajde, Bravo! Bravo!